shkruan me Robaze: Shkëlqim Beshiri, një biznesmen që është bërë i njohur si Prestanome i Shkëlqen Berishës, në shumë biznese trujesh të hedhura në emër të tij e më pas në leje ndërtimi, ka marrë së fundmi një leje ndërtimi për një kull 65 kate në Tiranë, ulla më e lartë deri më sot në vend. Shoqëria e zotruar prej tij, Klar SHPK, ka marrë lejen e zhvillimit për ndërtimin e një objekti me funksion të përzier, banim dhe hoteleri, struktura e emëruar Godin Banimi, shërbimi dhe hotelerie 4, 5, 23, 24, 57, 58 dhe 65 mbi tok, me 6 kate nën tok, do të ndërtohet në bulevardin e ri duke u bërë kështu ftesa më e madhe në Shqipëri. Kjo është një lajm i rëndësishëm ekonomik i cili e ngrej industrinë e ndërtimit në Tiranë në një nivel të ri, por që të jemi të sigurt. Ne duhet të dimë kush janë financuesit e këtij projekti kaq të madh. Shkëlqim Beshiri nuk e ka fuqinë e duhur financiare i vetëm për një investim të tillë. Beshiri ka filluar të bëhet i rëndësishëm në mandatin e dytë të qeverisjes së Sali Berishës, pas vitit 2009, ku filloi të shfaqej pronar tokash në Bregdet, çdo çështje që ishte konfliktuale e kishte pas si zgjidhës problemesh pushtetin e Berishës, ku protagonist ishte djali i tij. Deri në atë kohë njihej si një pronar kafeneje, Segafredo, historia e tokës së teqe së Zallit në Ksamil, e cila nuk përfundoi kurrë tek teqeja. Por pasi u kthyen 128 hektar përfitues legal në finale, ishte dhe Shkëlqim Beshiri dhe Selman Llari. Ishte një nga rastet tipike të këtyre aferave, kundërmjetës ishte familja Berisha dhe toka në Klering jepej në emër të këtyre personave. Kjo histori vazhdoi me kthimin e tokës nga kanali i Cukës tek Hotel Butrinti në Sarand, tokave në Orikum, e më pas në historinë e tokës së përfolur në Gjirin e Lalzit, që përfundoi me rrahjen e biznesmenit arab, rishfaqjen e Beshirit si pronar me 20% kur u dha leja e ndërtimit. Ai u bë i rëndësishëm pas emrimit të Adriatik Llallës si prokurori i përgjithshëm, i cili ishte emrim direkt i djalit të Berishës dhe Beshirit. Beshiri përfundoi pronar restoranti në katin e fundit shtesë, me godinën e prokurorisë dhe shef kuadri de facto i prokurorëve që lëvizeshin sipas interesave të tyre. Ndonse Llalla u shpall në ngrata dhe u dënua. Beshiri duket se i shpëtoi hetimeve për shkak të lidhjeve me Berishën, e frikën që ende drejtësia ka ndaj familjes Berisha. Rishfaqja e tij si pronari një kulle 65 katësh në Tiranë është një lajm i rëndësishëm, jo kundër kullës, por rreth financuesve të saj. Hetimin e burimeve financiare e ka në dorë drejtësia. Kjo gjë duhet bëhet transparente për shkak të lidhjeve okulte që ky biznesmen ka me familjen Berisha dhe konkretisht djalin e Sali Berishës, Shkëlqen Berisha, si dhe ish prokurorin e përgjithshëm Adriatik Llalla. Jo se më dhimbset fakti që paret e familjes Berisha të investohen në një kull, ndërkohë që po jetohen për 19 pallate, por për të kuptuar nëse drejtësia e re ka seriozisht hetimin e personave në ngrata në Shqipëri. Ky është rasti ku pas kullës ndërtuesit të kullës janë tre në ngrata nga pas: Sali Berisha, Shkëlqen Berisha dhe Adriatik Llalla, por të lodhen, ajsa janë lodhur të provojnë se Ilir Beqaj shohet se ka një restorant në emër të dikujt tjetër, mund t'ja dalin.